robotët funksionojnë kjo? Çështja e 5G-s, unë dua ta prek, po, është interesante, sepse ka sisteme robotike në vende zhvilluara që realizohet kirurgia, si mund ta them, do të thonë një koncept online. Kemi robotin Da Vinci System. Është totalisht bioteknologi dhe information technology, IT system. Po. Të mbrojtura janë, sepse nëse flasim për korporata ndërkombëtare të firewall-ve, Cisco-t, nëse do thyhen, i bie që korporata falimentojnë. Pra, ekziston siguria. Domethënë ti thua që nëse e zëm, un kam pajisjen këtu. Po. Pra i kam Da Vinci-n. Po. Dhe jam ndërkohë në Suedi. Po marr rastin, jam në Suedi. Po jam në Suedi, çfarë jam sikur. Gjatë bota e IT-së e teknologjisë. Do të thotë thua që mjeku do jetë në operacion vetëm nëpërmjet Starlinkut, pra me cilësi shpejt. Kur them Starlinkun, them shpejtësinë e internetit. Ka nevojë për Starlinkun, nëse këtu krijohet konfuzioni. Pse? Ai në Suedi do lidhet mjeku me fibrën optike që ka spitali, nuk ka nevojë fare të jetë. E ka fjalën në Shqipëri, pra un jam. Tanë hajde të flasim për Shqiprinë. Po pra, për Shqipërinë do të thotë që prekë Suedia. Suedia pikërisht pra se... Ka bje dakor që jemi larg në sistemin shëndetësor. Do të bëjmë një diferencë midis sepse shpesh ngatrohet. Kemi 5G me Starlink. Jo, unë kam fjalën këtu, me këtë shpejtësi interneti, mundet një mjek që është jashtë të bëjë një operacion edhe nëpërmjet. Unë mendoj që nëse shërbimi i IT-s nuk është me ndërprerje, mund të realizohet, por realisht realizohet me 5G, sepse 5G-ja ka shpejtësi më të lartë. Teknikisht jo. Teknikisht jo. Ngjet interneti? Sepse zyrtarisht Starlinku është 60 milisekonda lehtë. Po, më e vogël kurse teknologjia 5G shkon deri në Starlinku, po diskutohet sot që rritja më e madhe që ka bërë këto kohët e fundit është që mund të luash gaming. Po. Domethënë, për të bërë një operacion në kohë reale ti të duhet minimalisht një milisekond latency, pra duhet koha vonesë duhet të jetë minimale fare, gjithë të cilën një broadband i mirë, të cilën arrin vetëm fibra optike, apo 5G-ja, një 5G implementuar mirë. Pra, të thuar që do bëjmë telemedicine me Starlink është utopi. Nga ana komunikimit mund të jetë shumë e bukur, hajde ta themi, ta komunikojmë. Me telemjekësia realisht realizohet, sepse telemjekësia është diçka, vetëm te kjo pikë ndeshat kundërshtoj pak. Sepse çfarë do? Realisht ne mund të ofrojmë pikërisht telemjekësinë ose shërbimin online midis mjeku edhe një pacienti në zonat më të largëta të Shqipërisë. Apo në bot, edhe me anë të një interneti cili është me një broadband ulët. Por, kirurgjit nuk mund të realizohen. Jo, përmendët shumë një fibra optical fibers është sigurisht më rëndësishmja, sepse shpejtësia e internetit... Pra ti thua një vizit apo një kontrol shpejt në aspektin e me WhatsApp, pajisja e cila funksionon, pajisja e cila funksionon në mënyrë shumë të ndërthur me botën e IT-së, me botën e IT-së në telemjekësinë, në telehealth system, është monitori pacientit edhe rjeti IT-s. Mjafton që të kesh pikërisht pra një rjet ose një komunikim internet stabil, jo me interruption me ndërprerje, ndërkohë që edhe ja ku shpëtove. Mjeku nxjerr pikërisht pra një diagnostik primare se çfarë ky pacient mund të ketë. Nëse është akute, sure. Menjëherë dërgohet. Por edhe sa vit e largimi ndaj kësaj në Shqipërinë e lirin shqiptare. Këtë jam kurioze unë. Jemi shumë afër me këtë. Jemi shumë larg. Sa më qenë fjala, kompania ku unë punoj e ka bërë këtë projekt para shumë vitesh. Ne kemi bërë e kemi provuar dhe unë kam qenë vetë në terren në ato fshatra që përmendet ti. Okay. Kam qenë në kushte të tjera, domethënë kemi bërë fushata ku bashkë me po themi mjek specialist, janë bërë këto fushatat e identifikimit për shkakun në voskopoj të personave me nevoja shëndetësore, të cilët nuk kanë mundësi të zbresin korç dhe bën një testim shëndetësor dhe ti mund ta bësh. Po problemi nuk është ky, sepse duket sikur mbetet vetëm kjo pjesa konektiviteti. Një informacion që jo të gjithë e dinë është në Shqipëri janë rreth pak më pak se 300 operator ISP, internet provider, service provider. Do më thënë, nuk ka fshat në Shqipëri që nuk ka një ISP të vetën, një provider të vetën. Në çdo fshat ka dalë dikush që ka bërë një biznes të vogël, ka çuar kablo, fibra... E kuptoj, pra ti thua...